Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jëm Shuki. Grini Leshit, su bo me ven. Tash është bo me ven. Po lujna GTA 4. Po vazhdojmë që ati ku kimi mbet. Bërë një video në like. Sot unë e qëtu ju mund mi bo 4-5 video. Mos për ju lo njëve me pa video me GTA 4. Ok, Dimitri po më thirë, po më do këtë po dojna mu pajtu. Jo Dimitri, kuj tjetëri. Që kina punu, që kina vjetë bankën. Hadë e tha, gjallë hyp me mu në anije. A dini shka o mas interesanti, qëtash njena të shku me anije të kimit. Shkava mas interesanti. Loja u bo update mas sa vite shka ka dal, apet sot e ka pas një update. Nuk e di shka kam bo update, po e di që vetëm më ka lajmru loja. U bo loja update. Vazhdoj me lujt. Wow, se e kom lojnë t'instalu me në Steam. Ash kush e din Steam-i kur këbon update-a. Shumica për ju e dini, se s'kini edhe ju loje. Ju vjen aty shadlet dhe ju kalzon qëfar dit e kam bo update. E unë e kum prit një off, dhe i se ka orët kjo update edhe e kum bo update edhe ta shqim të bo video. Ajde, e kum fjallin për 2021. Okej, ta shakina me bo. Keq ka kjo pjesa nena green screen-i që s'po bot. Taman që s'po duhet, duhet ma afru edhe pak. Okej, qëtu kina me bo dishka. Ok, unal dialogi. Edhe subtitla, ta shky bërtet për këtujt. A e ti... Ko? Welcome to America. O, kjo pas ka pru pak. Shka s'duhet në Amerikë. Ok, na kina me pështu këto, follow the Kimi. Na kina me ambrojt këti rrugën, dejsa kina me shku dhe e atje. Ju, edhe njerë kështë e lutë, fajnë ditë që përna për kroni. Edhe nëse mundoni me bo video në like, fajnë ditë. Qyshjo? Qyrja mu abeti? Oke? Oke? Oh shit! Oke? Pas në dhe qatë shumë pluma. Ma shpejt e. Ma më së gullë, më së gullë. Miro, ufa dhe dy veta. Krat djast. Py pas po bjen drog që po shijet. Se kimi badjolas në thira dhe shumë pluma shuki s'poki. Oke. Ta shë kena një me helikoptera. Oke. Oh shit! Rocket Launcher! Vazhdoj? Ku kimi? Bra kimi, pas ke pështu? Që që këtu e mej. Ka dole, unë i këmë thonë të dilerave të mi që këmë edhonë pare. Ky për e pytë që shpedin ata që jena na këtu. Që ma që shpepytë? Që ma që shpepyt, ta nali pak zonë e lojes, mira. Që shpepyt, që farë pytje pali dhe të poshu ki poshë zotin. Ku poshkojmë? Klena, ha? Ok, kjo që tu ka mu parku edhe ka me pru që shpëshjet kokën. Që po pojnë me krye, fup! Co?
Miru shtë. Parko një të veni. Po pres. Ok. Po pas ka kry dili, falimderit Niko. Hajde. Shihemi djale o. Une e pas na drogën këtu. O, e kanë morë këta vetë. Okej. Po gëzot, a e po qëfar gëzuni? Daluj. Over here, over here. Shok, une... Jo, jo, jo. Ropa. Po shkoj une dejt e shpia me bo save. Edhe mas leja për qkoj të kuj që nefish këm ka thirë. Hajde be home. Hajde. Sa i lodhën e i. Taksi në thira dhe erda dhe i qëtu shumë i lodhën këj taksisti. Apet po vazhdoj me këto me punu. E je mirë gjallë, po, super. Qëki kalu, super. E kom një muhabet për ty. U tranu i shkreti. Tona droge mu rej. Ja nisi me do loja pi. Ok, shka e komision. U largu pi parkito. Qëtut? Ha, që e Patrik. Niko, I hear my brother Derek is asking you to ice his old drinking buddy Aiden O'Malley. Yeah, he has. Ok, e kom dilin. Opa, tash po na kalzon që është ky O'Malley punëtori i governmentit edhe që punon me... Dhe me kebe shtetin, government shtetu ta me qeverin. Qysho? Sat menqëm këtaj. Ku o truki? Hajtë përpytoj me SD-ja atje. Shkoj me taksi, nalëllëllëllëll! Kom drejt me morë kërën e policisa, e dini jo ato. Ok, du të me morë që traktor. Hajtë me taksi po shetit ta. Shumë pluma argjita dejt. Dejt shka e shka trova ata njen. Qëtu jemi mirë. Hjemi, ja. Hala i zdule. Që kjoj kamion i kod dishka mena që nas din në shako. Ok. Oh shit. Sake face coming. Game filter. E nane që të filterin me po ju ma mirë se që e filterin erë po duhet për ne i loj. Ok. Këtu mrena ko. Ajde Patrik. U përlo me njerëzë unë e sa e di qëtu. Sa e ku mbojt men. Ok. Ecë ma le mu abetin. Du t'me ranë në ambush. Du t'me bloku. Kina me kop një këtë... Një person kina me... Pi burkit kina me heka. Ka me pos në gjykim kja me shku. Dhe na kina me bot ashat kursin. Si na për filma që e kini po një rrugë kina me bloku. O, pa iri me kamion të ku bloku. E kur të blokoj pa iri une me kamion të tregojsh të mas një shka ka ndull. Ki, po vazhdem krena. Këta e që të shuki. Gjysho. Ka... Opshini. O, shu që rrugë thuj ma pa e. Su kisha doshtë këtë lojnë me bore startë. Shuj se grafika në erë, po ma qëtë mirë që tash, në këtë tash që të du të me këthy une. Qështu të dhe që të me bloku. Qështu të, bjena shtu të. Mos me mujta i zotë nija mu me hi qështu të. Super. Telefoni po bonë që këj tash ka gjithë me kërë më ardhë. Okej. Tu, po na du që i zotnija mrena shko gjall, a këta tjerë du t'mi eliminu. Kina me luftu shumë me polica, apo pritoj mu marrë me ta. Ki shka ka ndollë qëtu. Okej, a mund është me vetë qatë tipi shka o të boj qatu?
Dil de mo gjuj. Ambushe mune. Ska ta me një shot së një mysh. Prison break, ha? Ok. Mo zbona e gare u qupi gjumit. Shiki, shiki, shiki. Ok. Ti vozit une ku me marrë tha kargon. Vetëm pak betim ledhi. Ju po lyp një misione as po jep një kjera. Kësi arm. Ne të sma shpejt. Nësë të do të mu largu pi policist asha. Los you wanted level. Që kjo ka me zgot pak. Se për një me zorë është këtu mi u largu policis. Që kina mi u largu qësaj policis, tha. Hajde be edhe pak, edhe pak. Vec për ma shpejt. Mir. Dullim pak karuga. Le mos bëna i gore i e ka pu... Policia o t'u në lypë tanon. Ku e mune? Mos bëna i! Qysh ku më shtu sekonda në fundit? Qysh ku më shtu sekonda në fundit, broshki? Vazhdo. Për mledhja të nelt. Ka dole. Këtheu qëtu. Miro të shku. Miro të shku. Ka dole tash. Ku është marrë që e mirë? Shku me një mana. Ka rrug përveç qësa ja. Nice. Okej. Kena tha një transport. Jup në kjera, alas je ishli rrum. Po mdo këti kina hup, tha. Hajt, shim. O, apet ku me vozita? U, sa misioni got. Që thohu babush? Rusko ka ky. Kojna të shku të një miku jo një përbash këta. Ta i polici në fillim, që i kini po, në fillim kloet, që i kina vjell. Shka kina vjell? Kina vjell drogë? Jo e kina, fakt, në ka prua i drogën edhe... You're at the front of certain people's minds. Well, who is it? Not Julia. She stopped writing and coming on visiting days, but I could tell she was still thinking of me. I knew it. You'll find out who it was when we get there. In the meantime, shut the hell up, buddy. All right, friend. Thank you. Cheers, Miro. Well, might. Që ka përna shtin ka parë, ka parë ki vogël. Kila bedek për krena ka e të pëqu. A që e mirë. Takime të bohën jashtë synita. Që të thohë pak qëtu. Okej, më rivëm. Vajtë t'jelë. I'm free. Futja një plume dhe qaja nena. Okej, mu më kiri bo njeri ma të lumëtur. Derek? Që shka o të bo Niko, që shka o të bo? Ecpe, a e ka myt? Të shumë ta që se sot trupi aty.
este shpia. Ciao. Shemi. Pare cash. Largona di qysh piktuit, s'ka shansa, du t'pa tjetër me dollë të rruga. Shok, une qëtu për përfundoj video, më fajmë dhe që i kini shiku dhe në fund, që di trik për në thirë, shemi një jemi na. Aiden is dead. Miri tha. Kry. Na, shemi një jemi, e ju dua une shumë edhe më puqe kini. Ciao, ciao. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Gets in the